Përshëndetjet e dashur nxënës. Unë jam Faria Liçkaj Beçaj, mësimdhënëse e gjuhës gjermane. Ftoj të gjithë nxënësit e klasës së 6 të ndjekin në vazhdim njësinë mësimore. Këtu kemi një paraqitje të shkurtër të orës mësimore, fusha kurrikulare gjuhë dhe komunikime, lënda mësimore gjuhë gjermane, klasa 6, tema sich kennenlernen, njësia mësimore, Sagen, dass man etwas nicht weiß. Rezultatet e pritura. Diti përdor sakt për emrat pyetës. Fragepronomen për emrat pyetës. Disa nga për emrat pyetës që do t'i mësojmë sot së bashku e kemi këtu në monitor. Si për emrat pyetës, wer apo kush? Wie, se, woher, prej nga, und was, çka? Për emrat pyetës që kemi përdorur më lart, qëndrojnë gjithmonë në pozicionin e parë tek fjalit e thjeshta. Për shembull, wer bist du? Kush je ti? Wie heißt du? Si quhesh ti? Woher kommst du? Prej nga vjen ti? Wer ist der Junge? Kush është djali? Po të vëreni, të gjithë për emrat pyetës kanë zënë vendin e parë në fjalit. Tutje një monitor do të bëjmë një ushtrim së bashku. Ku udhëzimi thot, lis und hör zu. Lexoni dhe dëgjoni. Tek dialogu i parë, apo dialogu A, kemi, wer ist der Junge? Kush është djali? Keine Ahnung. S'kam njohuri. Wer ist das Mädchen? Kush është vajza? Das ist Laura. Kjo është Laura. Tani, në këtë rast, do të dëgjoni nga ana ime njërin nga këto dialogje dhe ju do të caktoni se cilin dialog e keni dëgjuar, dialogun A apo dialogun B. Wer ist das Mädchen? Das ist Laura. Dhe pyetja ime pa tjetër do të jetë se cilin dialog e keni dëgjuar nga unë. Përgjigja do të ishte, wir haben Dialog B gehört. Wer ist das Mädchen? Das ist Laura. Zeigt auf ein Bild und spielt Dialoge wie in 7a. Tane, me këtë ushtrim të paraqitur në monitor, ju mund të vazhdoni të ushtroni në formën e njëjtë ashtu si që ushtruam ne së bashku. Keni disa shokë dhe shoqe, ku mund të pysni dhe t'i përdorni për emrat pyetës, duke pytur për shokët dhe shoqet tuaja. Shembullin e kemi për sëri. Wer ist das Mädchen? Mund të jetë reagimi keine Ahnung. Wer ist der Junge? Das ist Niko, und so weiter und so fern. Të gjithë shokët dhe shoqet e juaja mund t'i përdorni në këtë ushtrim. Hausaufgaben apo detyrat e shtëpisë. Im Arbeitsbuch Seite 11. Übungen 4 und 5. Në librin e punës, faqen 11, ushtrimet 4 dhe 5. Nxënës të dashur, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirëmbeçi deri orën e radhës.